Ambientet e Universitetit Elbasanit të boshatisura nga studentët që ende nuk e ka nisur vitin e re akademik janë shndruar në sallë festash. Në ambientet e bibliotekës Universitetit është festuar dhe kërcyer për ditëlindjen e rektorit Universitetit Elbasanit Skënder Topi. Në videon e publikuar në rrjetet sociale, duket rektori Skënder Topi, i cili kërcen në ritmet e këngëve popullore së bashku me kolegët për të festuar ditëlindjen e tij të 55. Rektori me sa duket nuk ka preferuar të festojë ditëlindjen në ambiente të tjera më të përshtatshme, por ka zgjedhur ambientet e universitetit për festën private. Në godinën e universitetit ka edhe një bar që përdoret nga pedagogët dhe studentët, por me sa duket asaj ambient nuk është preferuar nga drejtuesi institucionit për të bërë festën private. Pas publikimit të pamjeve, rektori Topi nuk ka patur asnjë reagim lidhur me kthimin e ambienteve të universitetit në sallë feste.